Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në Unë Gatuaj, një botë me receta. Unë jam Kamela dhe së bashku do të përgatisim sot petullat boshe ose petullat gënjeshtare. Janë të shpejta, shumë të shijshme dhe mbi të gjitha nuk thithin fare vaj. Këto janë përbërësit që na duhen: 300 deri në 350 gram miell, 250 gram kos, një vezë, gjysmë lugë çaji sodë buke dhe pak krip. Në një tas ose në robotin e kuzhinës hedhim miellin, kripën, sodën e bukës, kosin dhe vezën, duke i përzier mirë. Duhet të kemi parasysh që sasia e miellit nuk është fikse, pra varet se sa miell thith brumi. Për këtë arsye shtojmë pak kos nëse brumi rezulton i thatë, si në rastin tim, ose pak miell nëse rezulton i lagësht ose ngjitës në duar. E transferojmë brumin në tavolinën e punës të lyer me miell dhe e punojmë pak me dorë. Brumi është gati kur ai rezulton elastik, pra po ta shtypim lehtësisht me gisht, kthehet në pozicionin e mëparshëm. E hapim brumin me ndihmën e një oklaie, duke formuar një petë rreth gjysmë centimetri, pra jo fare të hollë. Petën e presim sipas dëshirës duke i dhënë kështu formë petullave. Mund të përdorni edhe format e ndryshme për biskota, për shembull në formë zemre apo në formë ylli. Nxehim vaj të bollshëm në zjarr mesatar dhe vendosim petullat për t'u skuqur pa e të mbushur tiganin. I kthejmë nga ana tjetër dhe i lëm të marrin ngjyrë. Së fundmi i transferojmë në një pjatë të shtruar me letra kuzhine. Do ta shikoni që vaji që kanë thithur është vërtet shumë i pakët. I shoqërojmë sipas dëshirës akoma të ngrohta me djathë të bardhë, reçel apo mjalt.